Linja e njohur për këshillimin e fëmijëve Alo 116 publikoi sot një raport në ditën ndërkombëtare kundër trafikimit të qenieve njerëzore, sipas të cilit abuzimet dhe trafikimet e fëmijëve shqiptar vazhdojnë në nivele shqetësuese. Fluksi i telefonatave denoncuese në këtë shërbim 24 orësh është ende shumë i lartë për dhunë ndaj fëmijëve, dhunë në familje, abuzim fizik dhe shfrytëzim të tyre ekonomik. Gjatë vitit 2017, pranë linjës së këshillimit për fëmijë janë raportuar afërsisht 2000 raste që i referohen kryesisht rast të abuzimit, dhunës, shfrytëzimit, neglizhimit, pra gjitha formave të cilat të çojnë drejt shkeljes së drejtave të fëmijëve. Vetëm gjatë vitit 2017, pranë linjës së këshillimit për fëmijë, janë raportuar më shumë se sa 150 raste të fëmijëve të cilët shfrytëzohen në rrugë për punë. Pra janë raste pastra të shfrytëzimit të fëmijëve. Ajo që arrin të denoncohet në linjat e këshillimit Alo 116 është vetëm maja e icebergut të abuzimit me fëmijët. Policia bëri të ditur se gjatë viteve 2015-2017, rreth 50 fëmijë ishin viktima të trafikimit, por organizatat jo qeveritare pohojnë se pjesë e trafikimit të qenieve njerëzore janë mbi 2500 fëmijë që jetojnë në situatë rruge dhe shfrytëzohen për punë. Që Shqipëria akoma konsiderohet vend burimi i viktimave të trafikimit, që do thotë që ne kemi, nuk kemi marrë masat e duhura në procesin e parandalimit të trafikimit dhe të viktimizimit të fëmijëve në Shqipëri. Raporti i Departamentit Amerikan Shtetit vitit 2018 evidenton që fëmijët dhe gratë kryesisht në Shqipëri gjatë sezonit turistik shfrytëzohen për qëllime seksuale, por edhe për punë. Sipas të dhënave të policisë, në 3 vitet e fundit u vlerësuan të humbur 365 fëmijë dhe u gjetën e u kthyen në familje 353 prej tyre, të cilët në kohën e ndërmjetme mund të kenë qenë edhe viktime të trafiqeve njerëzore, por 12 prej tyre ende nuk janë gjetur. Dhuna në familje, abuzimi fizik, shfrytëzimi ekonomik, bulizmi midis vetë fëmijëve, problemet në shkollë me mësuesit dhe me njëri tjetrin janë disa nga shqetësimet më të shpeshta që raportohen në linjën e këshillimit të fëmijëve. Kemi vënë re një mungesë ofrimi shërbimeve, pra nuk kemi shërbime emergjente, cilat mund të ofrojnë shërbime 24 orë, por në të njëjtën kohë nuk kemi edhe shërbime efektive që kanë bënë kryesisht me evidentimin, por edhe me parandalimin, sepse është më mirë që të parandalojmë se sa të trajtojmë raset, duke parë dhe parasysh edhe kostot, por edhe pjesën logjistike është gjithmonë më mirë që të parandalojmë se sa të trajtojmë. Vëzhguesit besojnë se tashmë që Shqipëria ka një ligj të ri për mbrojtjen e fëmijëve, që është edhe në fazën e pajisjes me akte nënligjore, është edhe rasti më i mirë që të rishikohen të gjithë institucionet dhe problemet e kësaj fushe. Ata besojnë se të tre institucionet kryesore, familja, shoqëria dhe shkollat, ende nuk arrinë të koordinohen për zhvillimin e fëmijëve, ndërsa shërbimet komunitare mungojnë në pushtetin vendor. Për Zërin e Amerikës, Ilirjana Golli.